Mëngjes, miqtë dashur dhe mirë se erdhët. Është e martë, data 29 tetor, ritakohemi në të njëjtën orë, në të njëjtin ekran, në të njëjtën vilë për të qëndruar së bashku edhe sot. Do të jemi në shoqërinë e njëri tjetrit deri rreth orës 11. Tashmë ju e dini që ne jemi miqtuaj të çdo mëngjesi ku një kohë të veçantë do t'i kushtojmë edhe sot pa diskutim recetave shumë të shijshme që do të vinë nga zonja Katerina. Kjo sigurisht pas pak kur t'ju prezantojmë me recetat dhe me gjithçka që do të ndajmë plotësie në këndin tonë të gatimit. Do të kemi të ftuar në pjesën e dytë të këndit të ftuarve ku do të flasim për një temë aktuale, sociale dhe shqetësuese gjithashtu, të gjitha këto për t'i prezantuar kur të jetë momenti, sepse mëngjesi do të nisë me yjet me 12 shenja zodiakale të horoskopit për të parë se sipas lëvizjes së planeteve, cili është ndikimi që ato kanë në jetën tonë dhe në ditën e sotme. Kështu që më shumë vëmendje secili prej nesh, le të pres shenjën e tij. Dashi, bëhuni gati të shkëlqeni sot. Aftësia juaj për të magjepsur e surprizuar të tjerët po bëhet shumë e fuqishme. Shfrytëzoni ditën sot për të shprehur ndjenjat. Nuk jeni më protagonist të ngjarjeve të ditës. Ju duhet të respektoni rutinën. Pika e dobët, miqësia e pasinqert. Cilësi i suksesit, distancimi. Demi, ju dema, po tregoheni tolerant me miqt dhe të afërmit. Një person konfliktual po përpiqet të trazoj ujrat në çështjet profesionale, edhe mund t'ju sfidoj. Të qenurit të shpërndar, ju ka larguar nga problemet që ishin penges më parë. Uleni pak ritmin e debateve dhe konkludoni me qetësi për rivalët tuaj. Pika e dobët është papjekuria e mendimit. Çelësi i suksesit, rastësia. Binjakët, ju duhet të reflektoni ndaj partnerit që po ndeshet vetëm me indiferentizmin tuaj. Lërat e fjalëve po ju lodhin ndaj vërini pikën në raporteve me persona që mungojnë gjua e mirë kuptimit. Pika e dobët, qetësia. Cilësi i suksesit, fleksibiliteti. Gaforia, të dashura gafore, shmangni shenjat që deformojnë arritjet tuaja plot sakrifica. Yjet ju kanë fokusuar dhe premtojnë një mbarvajtje për të gjithë ditën. Dashuria është në pozita të mira, ndërsa sfera profesionale ka nevojë për përkushtim. Është koha të shijoni frytet e intrigave që keni sajuar më parë, por kujdes se mund të bini vetë në kurth. Pika e dobët është pabesia. Cilësi i suksesit, shkathësia. Luani, Luanët kërkoj një periudhë pauze për të mbledhur energjitë. E kundër të ndodhe në dashuri ku planet po shkojnë shkëlqyeshëm. Në punë mos u ngatroni me problemet e të tjerëve, por shijoni qetësin tuaj. Pika e dobët është nervozizmi. Cilësi i suksesit, mania për përsosmëri. Virgjëresha, ju nuk po dini të ndaloni drejt suksesit. Problema është mungesa e vullnetit për t'i çuar punët deri në fund. Në shtëpi është krijuar një atmosferë ngrohtë falaftësisë suaj për të ruajtur ekuilibrat. Yjet ju këshillojnë të mos bëni shpenzime. Cilësi i suksesit? Besimit e vetja. Peshorja, e kaluara ju thërret drejt momenteve që ju keni shkëlqyer. Mos shpresoni të jeni si më parë. Kurrë nuk është vonë të riformatoni veten. Miqt ju mbështesin, ndërsa kolegët kanë zbutur tonet. Merreni si një fillim të ri romancën dhe mos u stepni para personit që pëlqeni. Pika e dobët, melankolia. Cilësi i suksesit, financat në rritje. Akrepi, hidheni grepin larg e mos prisni çfarë t'ju sjell deti. Këngët e dashurisë nuk ju aprekin më zemrën, ndërsa ju duhet të përdorni gjithë sharmin tuaj për të rifituar zemrën e partnerit. Pika e dobët është inati i brendshëm. Cilësi i suksesit, inteligjenca. Shigjetari, kur jeni të bindur për diçka, një projekt, një iniciativë, një objekt, entuziazmi juaj është aq magjepsës sa është praktikisht e pamundur të mos bësh tifo për ju. Ka megjithatë nga ata njerëz që nuk po ju njohin më sepse këto kohë duket sikur jeni të tërhequr. Pika e dobët është lakmia. Cilësi i suksesit, dëshira për të bërë mirë. Britë Siapi,
Flisni qartë me ata që ju kërkojnë favore. Dita është në favorin tuaj. Loja me kujtimet dhe imagjinaton ju ka rënë keq në kokë dhe nuk po ju hyn në sy nevoja për të ardhur me këmbë në tokë. Pika e dobët është disfavori astral. Cilësi i suksesit? Fjalët e ëmbla. Ujori, të dashur ujor, jeni me fat. Lehtësira financiare, udhëtime dhe takime të ngrohta ju presin. Mos u ngutni të jeni të parët, se jeni natyralisht. Pika e dobët është humbja e besueshmërisë tek të tjerët. Cilësi i suksesit? Buzëqeshja. Peshqit, kjo është dita juaj me fat. Energjia juaj është adhurueshme. Angazhimi intelektual do ju nxjerrë në bregun tjetër. Jepni më shumë se çpritet dhe do jeni të kërkuar në rrethin tuaj. Pika e dobët është zhurma që bëni për asgjë. Cilësi i suksesit, shija e holl estetike.